Besoj të gjithë e dini se çfarë është hernia diskale, një nga patologjitë më të shpeshta që prek shtyllën kurrizore dhe me simptoma të tmerrshme për ata që kanë përjetuar. Dhimbje mesi të forta, dhimbje përgjatë nervit, dhimbje këmbë etj. etj. Kushdo që ka këtë problem, po më kupton tani se për çfarë flasim. Po çfarë është hernia në vetvete? Ne në shtyllën tonë kurrizore, përveç vertebrave ose pjesës të kockave, kemi edhe një disk që është një disk këtyre vertebrave. Disku ka për detyrë ose rol që të amortizojë lëvizjet dhe gjithashtu t'i japi lëvizshmëri dhe fleksibilitet kolonës, që ta bëjë të mundur që ne të përkulemi para apo anash. Por në disa raste, si pasojë e faktorëve nga më të ndryshmit, këto disqe dëmtohen duke bërë të mundur që xheli që është në brendësitë të tij të dali dhe si pasojë e kësaj na preki nervat apo strukturat e tjera nervore. Për probleme të tilla, ne në Salveo kemi zgjidhjen e duhur. Përdorim pajisje të cilat bëjnë stimulimin e nervit për të reduktuar dhimbjen, largimin e inflamacionit, i cili mblidhet si pasojë e dëmtimit të diskut, dhe kjo gjë natyrshëm na ul dhimbjen dhe simptomat që ka pacienti. Dhe në seancat e radhës ne përdorim terapi ushtrimore dhe terapi manuale me tendencë për të krijuar një lloj vakumi brenda diskut që pjesën e xhelit të dëmtuar ta fifi brenda. Pra hernia diskale të reduktohet.